E një pytje. Kur? E, kallzo drejt. Po atë historie. Po shumë interesant. Mas 20 vjetës lufta, so, ja, u bo, ja, sa u bo 20 vjetë, a? 20 e diçka e mbo. A ka, si e sheh ti popullin sot? Po që po menon? Shqiptar. Më pengon ka pak se kanë harru qëtë pjesë. E kanë harru. Neve po na bjen men veç për 28 nëntorin, për kur po është 5, 6, 7 marsi, që po shkojna në Prekaz, edhe 17 shkurtin, gjeneratat e reja ma hiq, na që e kena përjetu po. Unë për sa të në kohën edhe fëmijëve të motrave të mia ju tregoj. Dhe që kjo është shumë interesant çka je tu fol. Gjenerata e re për shembull edhe kur ti folish kanëherë për Nuk e për kanë Adem për Jasharin Unë në festa, çuditet qysh unë reagojnë. 28 nëntorin, 17 Unë në shkollë ja kisha dhonë, unë në shkollë t'isha konë, e kisha qitë në shkollë pjesë pjesë do më thonë pjesë historinë gjithmonë duhet më përveç. Ta kanë amerikanë të mirë. Ja Po se se ka. E kanë, po, po e kanë, po ja kanë, edhe Historia. këta tash e kanë, edhe në Shqipëri. E kanë? a? Po, I don't know. Okej, mirë, më fal atë. ja e kanë, e kanë. E amerikanë që ta kanë patriot mirë o më konë këtë jetën. Me dosh vendin tanë është shumë mirë. Çka ka mësu pi amerikanëve mas shumë të njëjtë është nëse shumë e dojnë vendin e vet. Amerikani des për vendin e vet. Des. Amerikani si amerikan, ai pagun tatime me gjithë zemër, ai lufton për vendin e vet me gjithë zemër, ai on gjendje për vendin e vet që aty me lon zemër. Shqiptarët janë edhe s'janë, ama për si patriota, si amerikanët, unë s'kam pa, dhe zvicranët janë shumë patriota. Mos harro, vetë si amerikanët, e qëta, se thoti, për me majt patrioti, do më patriotistin, patrio, Tizmin. tri, pa, Patriotizmin. pa, patriotizmin, Patriotizëm. po, për me majt, Patriotizmin! hajde më bajo që aty, për në majt, ti një një popull e banë budall, dhe më mu. Patriotizmin, për me majt patriotizmin, duhet historia më përmend çdo herë. Duhet me Po, në shkollë, normal. me ja qinë në kry, normal. edhe, a din, me infiktu. Normal. Po. Normal se ndjesi nuk e kanë gjeneratat e reja si na që e kena përjetu. Jo, ma çfarë të është, Ajo diskutohet. Nëse dhe familja Unë ndoshta për 28 mundon nëntorin, mos ja. do me thonë, si, si të është 28 nëntorin, më janë më rreh zemra të nditën. E kam rrohjet e zemrës ma të shpesha. Për 17 shkurtin njëjtë, për 5, 6, Nëse 7 ti mars. emocionalisht i lidh, tjetër nësh është. O, e, i kam E ka ato, unë si të qona i lëshoj përjetuar. muzikat. E ka përjetuar dhe nga. Po, edhe babi gjithë na ka majt të në kohën të na tregu. Se nëse në unë nuk i kisha pas prej shtëpisë 6 vjet, edhe kisha mujt mi harru senet, ë? Ti ishe më e voçkël, thu ti. Jo, po edhe 6 vjet e kum përjetu, mu më ka ndru mas në jeta, do me thonë, ta na kena orë kena jetu në Prishtinë, kitë ndryshe u konë. Prishtinalit nuk e kam përjetu luftën. Po më si na që kena përjetu në mal, e që tu hjekat, kam pas ma ndryshe ata. Edhe unë kom mujt me harru, nëse nuk mu kish kujtu në shpitem të në kohën. Gjyshi jem, tu, tu kallzu. Unë e historinë e Jasharëve ja di si me pas nuk e, si me jam mësu në pe librit përmendsh, a kur s'kum lexu libër për ta. Si me shku te ata, unë si Ciceron më m'jau tregu dikujt tjetër këtë historinë, këtë qysh ka rrjedh, këtë qysh u shku, sa ditë kanë Ta diku 20 vjet u Krejt kon, i di. 20 vjet u kon, do të thonë, thojnë Adem Jashari që kanë po 20 vjet ka luftu e kundra kundra atyre, nuk u gjithë kon u veç, kon. gjithë u kon. Gjithë, Edhe Fehmi Lladrovci. Gjithmonë ju kanë tut. Fehmi Lladrovci edhe Adem Jashari, ju në konë të partë. Fehmi Unë është- Lladrovci, Adem Jashari ju në konë të partë që e kanë nisë. A beson që të pijen qik po të baj be, n- besoni, s'besoni, s'du as pika pi, as vota, nuk ka ditë se se kam qatë njeri afër shto zemre. Jam i lidht me ta, s'di më pëlqen shumë ai person, ai njeri shajt, tash normal familja krejt, pa ai më duket të çudit. Ai u kon shumë, ai mendim, u kon aq i fortë se s'ta merr mendja. Ai m- këtu e ka mujt, jo këto. Gjuma dolce edhe E një do këtu? maqinën. Ai u kon mentalisht aq njeri i fort. E do me thonë se edhe Zoti ja jep atë forcë, se s'ka logjike me liftu kuna një shtetit, një, një, një familje. E mos m'ju frigu 20 vjet edhe mas mrapti me dek kështu. I hishëm, jo depresione, ankthe, tut. Këtë familja, Tu knu kanë luftu tu knu ata. kanë luftu, bravo. Çka i bjen me dinjitet? Me Me dinjitet. dinjitet. Tu knu, tu knu, do me thonë e kanë po ata që në t'ju harxhu plumat. Qashtu. E kanë po që mos kanë. Qa kanë boja kanë nisë me knu. A peshe? Forcat serbe t'ju orë në bërë, ata tu knu. Wow. E për me kuptu se ata kur, kur s'ju kanë tut, e kupton qëta se kanë knu mas mrapti. E kur nuk tut, është tutët. Na, armiku. Pse se, armiku thot, ma mirë ta lam këta onër se me këta, kështu kështu hupit ju gjuna Arditit e Lludës. Me këta ka ma kallaj. Që ata e ka mujtë 20 vjetë. Unë do me thonë, a e ka mujtë këtu, me kokë e ka Me mujtë. kokë, po, normal. Po çfarë këtu me armë, ai s'ka pas shans. Sigurisht. E ajo njeri për mu fenomen. Ajo fenomen. Po, zoti i qënë që si shajta. Sa deshta me thonë të tillë lindin një herë në Zoti. 200-300 vjetë. Lume ai për jetën e vet, e ku o sot, me familjen e vet. Veç edhe, edhe fol çka dush edhe aurën e ka pas, energjinë e ka, aurën e ka pas fare. Ka qenë i krijum për atë pozitë në Farë jetë. mashkulli. Ka qenë i krijum për atë Sa vjet pozitë. i ka pas e ka dek, 30 e i ri, a? Ja, se di. Jo, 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 jo. jo. Ma i madh. Pas 40 e diçka, 50. 40 e... 40, 50, a? Ma, ma jo, ma, me 50, që ashtu diçka. Jo, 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 kur 50? Ma i ri. Ja, ja. Ma i ri pa Pe, shumë. ti pe ngatron me atë tjetrin. Ajo kon ma i ri. Po Hamzën edhe Ademin. Ma i ri o kon A u Hamza. kon Hamza ma i madh Ademi? Ademi. Po Ademi... Apo a? që- E Rifati? Baba. A, okej. Po gom, edhe- na pe harrojna. Si jam A dir kush u kon ma fort atë qësoj familje? Mos të harrojmë edhe nonën e vet. Zahidja. Po jo vlla. Po ajo ka ditë se çka ka marrë. Po dhe ajo ka ditë se Këtë jarë edhe fundi. gratë kanë luftu. Po, po, di. A e din historinë? Ka pështu një qikë e vogël. Sa vjet mundet më po me E, katër. Ajo qika ka hiner... A e din magj, a e din qa magjja, që kanë lunë millin ty në herë, ajo hiner magjja, ajo ka pështu. A di çka 50 vjet i ka pas se thonë që tash i kish pas 70. Kica ato, 50 vjet. bombardime, 3 ditë kanë luftu ata, 3 Se ditë. e ka pas një një ditë se i ka pas tash i 70 vjet. 24 orë, 50 3 vjet. ditë kanë... Kur pa flajt, kur të... 50 vjet. Një 3 ditë kanë luftu, dhe mo ju kanë harxhu armë. Ajo është, ai është për mu, ai njeri është mrekullia. The legendary. Kur Faleminderit. kur betohesh një sen, pendohesh një sen, se thosh aty çka, del çka del. Unë jam të fit, jam të luftu për drejtën time, edhe për vendin tim, edhe nuk du mu frigu. Vlla, du me jetu pa frikë, edhe ai nalt ta jep atë forcën. E qështu ai ka jetu. Tam. Ai është njeri shumë shumë fenomen.